Haide zemără, haide brava, haide mașa. Dhe fillun të punojnë si generate e reje minatorve që praktikisht sot janë të e bardë barën e prodhimit dhe të ndërmarjes. Gjithmonë. Të dashuruar qytetarë të Republikës së Kosovës, m'puq! Atë puq, se një herë për me ditë ta që cilën të shenjë. Po se! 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 Po se!